Qeveria ju heq bashkive skemën e ndihmës ekonomike dhe atë të aftësisë së kufizuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka hedhur për konsultim publik ndryshimet në ligjin për asistencën sociale. Drafti parashikon që roli këshillave bashkiak të fokusohet vetëm në përcaktimin e kritereve për familjet që marrin ndihmën ekonomike, por nuk do të kenë asnjë vendimarrje për përfituesit, të cilët do të përzihen në bazë të sistemit të pikëzimit nga Drejtoria Rajonale e Shërbimit Social Shtetëror. Skema ekzistuese parashikon që qeveria jep fondin për familjet e varfra, por evidentimi atyre që e përfitojnë dhe shpërndarja e parave bëhet nga pushteti vendor. Por më shumë se sa ndryshim skeme, qytetarët kërkojnë rritje të ndihmës ekonomike. Për të përballuar jetesën një njeriu nuk besoj se mund të hajë me 8000 lekë. Shteti duhet të bëjë me vjetë nxjerrë nivelin jetik mesatar që duhet tu. Duhet të jetë sipas minimumit jetik të paktën zonal, të paktën kushtet e Shqipërisë, është jashtë çdo llogaritje. Gjithashtu, ligji i ri anashkalon vendimarrjen e këshillit bashkiak për pagesat e aftësisë së kufizuar, për shkak se kjo e drejtë jepet individit në bazë të vlerësimit të komisionit të posaçëm për vlerësimin e aftësisë së kufizuar.